Shkolla fillore Migjeni, edhe pse është një nga shkollat me më shumë nxënës në Tetov, megjithatë ende nxënësit e kësaj shkolle nuk kanë sallë sportive. Gjithsej mësimin në këtë shkolle ndjekin 1740 nxënës, por kur bëhet fjalë për orën e edukatës fizike, nxënësit e kësaj shkolle përveç oborrit nuk kanë se ku të zhvillojnë orën e edukatës fizike, sidomos gjatë vjeshtës dhe dimrit. Kërkesa për një sallë sporti u zhbërt që në vitin 2008 dhe ka hyrë në programën e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, por përgjigje pozitive ende nuk ka. Drejtori i kësaj shkolle, Lirim Alimi, është shprehur se është turp që shkolla me numër më të madh të nxënësve të mos ketë sallë sporti. Salla sportive për ne është një problem të i madh, për arsye se, si që e ka dhe më herët, ne jemi shkolla më e madhe në qytetin tonë, gjithsej pra numrojmë 1720 nxënës dhe nuk kemi sallë sportive. Edhe pse për sallën sportive kemi aplikuar prej vitit 2008, hym në programin e Ministrisë së Arsimit dhe ende nuk është duke u realizuar. Pra unë kam marrë masa që problemi i sallës që të realizohet, i kam ripërtrirë të gjithë dokumentet në këtë vit shkollor, presim përgjigje nga Ministria e Arsimit se çka më tutje. Por do të thoja unë është turpi madh, pra jemi shkolla më e madhe dhe nuk kemi sallë sportive, edhe nxënësit pra gjatë stinës së dimrit, pra aktivitetet e tyre i krijin pra në klasë që është jashtë gjitha normave njerëzore, do të thoja. Brenda 4 viteve të fundit në Tetov është ndërtuar vetëm një sallë sporti, edhe atë në shkollën fillore Kikish, ku shumica e nxënësve janë maqedonas. Në ndërkohë, në shkollat fillore ku shumica janë nxënësit shqiptar, mungojnë sallat sportive. Derisa të ndërtohen sallat tjera në përshkolla fillore në komunën e Tetovës dhe komunave rurale, nxënësit e këtyre shkollave do të vazhdojnë të ndjekin orën e edukatës fizike në ambient të hapur apo në sallat e vogla që janë në brendit të objektit të ndërtuara dekada më parë, ku nuk ka kushte të mjaftueshme. Gjatë viteve të kaluara në territorin e komunës së Tetovës janë përdoruar dy salla sportive për shkollat fillore edhe ato njëra në Shipkovicë, kurse tjetra në Reçicë të Madhe. Ndërka gjendja më e mirë është në shkollat e mesme të Tetovës, ku pothuajse të gjitha këto shkolla kanë sallë sporti.